Ungjilli i ditës. Edhe kur ishte Jesu në vithani në shpinë e Simon Lebrozit, erdhi pran ti një grua që kishte një alabaster me vaj ere shumë të shtrenjtë, dhe derdhi mbi kryet e ti, ndërsa ishte duke ndenjur në mësa. Dhe nxënësit e ti kur panë u zemruan e thanë, përse të mbas kjo gjë, sepse ky vaj ere mund të shitej me shumë vlerë dhe t'u jepej të varfërve. Dhe Jesu si kuptoi u tha atyre, përse mundoni këtë grua, sepse kjo bëri punë të mirë tek unë. Sepse të varfrit i keni për erë me veten tuaj, por mua nuk më keni për erë. Sepse kjo, kur derdi këtë vajere mbi trupin time, bëri këtë përfundin time në varë. Me të vërtet, po i them juve, kudo që të predikohet ky ungjill në gjithë botën, do të flitet dhe që pun bëri kjo që të mbahet mend. Komenti ungjillit. Të dashur më Krishtin dhe miqtë ungjillit, sot lexojmë nga ungjilli sipas Mateut, kapitulli 26, vargu 6 deri në vargun 13. Në vargun 6 na thuhet edhe kur ishte Jesu në vithani në shtëpinë Simon Lebrosit. Pra Zoti Krisht kishte vajtur të qëndronte në shtëpinë e Simon Lebrosit në vithani. Vithania ishte një vend shumë afër Jeruzalemit dhe i Zoti shtëpisë quhet Simon Lebrosit sepse patjetër kishte qenë më përpara i smur nga lebra dhe Zoti kishte shëruar dhe pastruar. Kjo ngjarje gjendet në Ungjillin sipas Markut dhe Johanit, në Ungjillin sipas Johanit na tregohet më detaje. Dhe na thuhet se në këtë shtëpi ishte edhe Lazari, që cilën Zoti e ngjalli mbas 4 ditësh bashkë me motrat i Marta dhe Maria. Dhe Simon Lebrozi i bie ishte buri i Martës, i motrës së Lazarit. Pra Zoti Krisht ishte mbledhur bashkë me miqtë e tij, sepse duhet dim që në këtë kohë kishte filluar një armiqësi e madhe kundër Krishtit. Kajfa dhe Ana dhe antarët e Sinedrit kishin bërë këshill që ta zinin Jesu me mashtrim dhe ta vrasin. Dhe në vargun 7 na thuhet edhe pran tij një grua që kishte një alabaster me vajere shumë të shtrenjt dhe e derdhi mbi kryet e tij ndërsa ishte duke ndenjur në mësall. Shikojmë që një grua kishte një alabaster, një enë që mbante një vaj aromatik shumë të shtrenjt dhe ungjillori Ioan e përsakton miro të shenjtë dhe ajo e derdhe mbi kryet e Krishtit. Kjo grua ishte Maria, motra e Lazarit. Dhe me këtë veprim, Maria Motra e Lazarit tregoi për kushtimin, nderimin dhe minjonin e thellë që ajo kishte ndaj Zotit Krisht. Në vargjet më poshtë lexojmë: "Dhe nxënësit e tij kur panë u zemëruan e thanë, përse të mbas kjo gjë?" Shikojmë që në antitez me veprimin e kësaj gruas ose të Marijës, nxënësit e tij reagojnë. Por jo të gjithë nxënësit, sepse në Ungjillin sipas Johanit na thuhet se ishte vetëm njëri prej tyre dhe ky ishte Juda Iskarioti i cili reagoi. Ja çfarë thotë ungjilli sipas Johanit. Një pra nga 12 nxënësit e tij, Juda Iskarioti, i birë Simonit, ai që kishte për ta tradhuar thotë: "Përse të mos shiti kjo miro 300 dinar e t'u jepi të varfërve?" Dhe vazhdon, siç thotë edhe në vargun 9, sepse ky vaj ere mund të shitej me shumë vlerë dhe t'u jepi të varfërve. E pa vetë parë duket sikur Juda është njëri human dhe praktik, por e vërteta është se ai ishte gati për ta tradhuar Zotin dhe nuk mund ndronte që ky vaj i shtrenjtë aromatik që përdorej për mbretrit të hidhej në këmbët e Jesuit. Për Judën Krishti ishte një njeri rëndom dhe jo një mbret me vlerë 300 dinar. Për të ai vlente shumë pak, ashtu si do shikojmë që ai e tradhoi Krishtin për 30 monedha argjendi. Por duhet ndalojmë në këtë pikë dhe të shikojmë se sa rrezikon njeriu kur është lakmus parasë. Juda kërkonte ta merrte këtë vaj dhe ta shiste, jo për t'ia dhënë të varfërve, por për të vjedhur prej parave, sepse Juda mbante gjithmonë kuletën dhe kishte mësuar të vidhte, të merrte nga parat e kuletës, dhe kuleta ishin të ardhur që Zotit t'ia dhuronin miqtë e tij dhe ai përdore bashkë me nxënësin në gjithë ato udhëtimet e Krishtit gjatë gjithë kohës në Izrael. Dhe do dim se lakmia për para është shkak i shumë të këqijave sa bëri që Juda të kontrollohej nga demoni i paras dhe demoni i paras e çoi një demon tjetër, në demonin ose në mëkatin e tradhtis dhe pastaj të vetvrasjes. Ja çfarë thotë apostull Pavli për këtë, sepse lakmia për para është një gjithë këqijave dhe duke lakmuar atë fort, disa u largohen nga besimi dhe të shpojnë veten e tyre me shumë dhimbje. Prandaj duhet pasur kujdes të dashur më Krishtin dhe të mërkurën e madhe kishën ortodokse na vendos përpara këta dy njerëz. Këtë gruan e cila sakrifikoi një vaj të shtrenjtë dhe aromatik
te Krishti dhe Judën i cili kërkonte të vjedhte nga shitja e këtij vaj. Prandaj ka njerëz që mund të jenë shumë larg Krishtit, por që afrohen tek ai me pendim e rrëfim, me një dashuri të sinqertë, siç ishte kjo grua, dhe ka njerëz që mund të jenë fizikisht afër Krishtit siç ishte Juda ose afër kishës, por që në zemrën e tyre kanë hipokrizi dhe Zoti i tyre nuk është Zoti, por është paraja, është mamonaj. Patjetër që do vinë një moment që ata do ta tregojnë tradhtinë e tyre hapur, ashtu siç e tregoi edhe Juda. Dhe vazhdojmë dhe lexojmë në vargjet më poshtë ku Zoti thot: "Pse mundoni këtë grua? Sepse kjo bëri punë të mirë tek unë." Zoti ndëryri që hipokrizia e Judës mos të ngatronte edhe nxënësit e tij, duke thënë: "Pse mundoni? Sepse kjo bëri punë të mirë tek unë." Zoti Krisht e pranoi këtë ofertë që bëri kjo grua, jo se Zoti kishte nevojë për mirë, sepse vetë Krishti ishte mira e qellore, por veprimi i kësaj gruas ose Marias tregonte se Krishti po shkonte për të vdekur, dhe ja çfarë thuhet në vargu 11. Sepse të varfrit i keni për herë me veten tuaj, por mua nuk më keni për herë, sepse kjo kur derdi këtë vaj ere mbi trupin tim e bëri këtë përfutjen time në var. Në farë mënyre, veprimi i kësaj gruas ose Marias, motës Lazarit, ishte një veprim profetik për treguar se vërtet Zoti Krisht do të vdiste dhe do të varrosej. Dhe dim që kur Krishti u varros, u lye me miro nga Josifi, nga Arimathea dhe Nikodemi. Dhe mund të themi se në këtë javë të madhe të pësimit, gjëja më e çmuar që mund t'i afrojmë Krishtit nuk është thjesht miroja, por janë lotët e pendimit. Dhe prandaj jo më kot kisha na ka vendosur këta dy personazhe. Pra këtë gruan që e përcakton si një grua që me pendim ju afrua Krishtit, dhe Juda Iskarioti i cili u largua nga Krishti. Prandaj të dashur më Krishtin, le t'i afrohemi Zotit Krisht, dhëndrit të kishës, me pendim, me rrëfim, me vajtim, me këtë ofertë që është më e çmuar se miroja që derdhi Maria në trupin e Krishtit, dhe të ruemi nga hipokrizia dhe lakmia për para. Ashtu si që na e thot dhe një tropar i kishët të cilët ne e themi të mërkurën e madhe. Kur blaton të mirën më katare, atere nëzën si mere vesh me të palisht, ajo gëzoj duke derdhur mirën e qmuar, dhe ajo nëziton të shiste të pashmuarin, kjo njit e Zotin, dhe ajo ndaj për Zotit. Kjo shliroj dhe ajo bëj robi armikut, gjetë mëshme, shpirt fjetësia, që e madhe pendimi, të dhurona o shpëtimtar që përsove për ne dhe shpëtona. Amin. Dëgjuat komentin e ungjillit.